Përplasje partijake mes VMRO DPMNE-s dhe LSDM-s. Partia opozitare akuzon se firma PIM Petrole, e cila ka hapur pomp të benzinës në Kumanov, ku në vendosjen e kurthemelit mori pjesë edhe Oliver Spasovski, ka marrë tender përmes furnizimeve publike për kontroll teknik të automjeteve. Nga VMRO DPMNE-a thonë se kjo kompani është në pronësi të babait të këshilltarit të deritanishëm të Spasovskit, Nikica Petrushevski. Kur prokuroria publike nuk heton, i bëjmë thirrje Komisionit Antikorrupsion ta hetoj rastin me pompën e benzinës dhe dhënien e licencës për kontroll teknik. Institucionet duhet të hetojnë nëse bizneset e PIM Petrolit hapen në mënyrë të ligjshme apo të paligjshme dhe me para ilegale. Nga LSDM-ja pohojnë se për shkak se VMRO DPMNE-a është e vetëdijshme për humbjen e saj më 12 prill. Vazhdimisht përpërsërit gënjeshtrat që ishin demantuar. Sipas tyre, partia opozitare e bën këtë për shkak të mungesës së programit zgjedhor. Nuk është e vërtetë se ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski ka lidhshmëri me PIM Petrol në Kumanov. Ministria e punëve të brendshme përmes një kumtese zyrtare demantoi lajmin e rreshëm dhe bëri me dije se as ministri Spasovski, as ndonjë antar tjetër nga familja e tij nuk ka asnjë pesëmarrje në këtë apo në ndonjë kompani tjetër, as në të kaluarën e as sot. Në pajtueshmëri me rregullat ligjore, çdo person juridik që i plotëson kushtet ka të drejtë të aplikojë për të marrë autorizim për stacion për kontroll teknik, dhe nëse i plotëson kushtet do të marrë leje për punë. Nga LSDM-ja pranojnë se Nikica Petrushevski është i punësuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme, duke shtuar se as nuk ka qëndrimje se kabineti të ministrit Oliver Spasovski, as nuk ka pasur ndonjë farë ndikimi. Edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme demantuan se është nënshkruar marrëveshje për shërbime për kontroll teknik të automjeteve në Kumanov me kompaninë PIM Petrol. Vazhdon procedura për furnizim publik, por marrëveshja ende nuk është lidhur. Nga Ministria e Punëve të Brendshme gjithashtu thonë se pas një sër gënjeshtrash të lëshuara nga kjo parti, në gusht të këtij viti vetë ministri Spasovski ka dorëzuar kërkesë deri te Komisioni Antikorrupsion dhe publikisht ka kërkuar që të hetohet i gjithë rasti dhe të përcaktohen argumentet, sepse siç theksoi, nuk duhet lejuar të manipulohet me opinionin publik.